الركن السادس من أركان الإيمان الإيمان بالقضاء والقدر، وهذا يتضمن الإيمان بمراتب القضاء والقدر الأربعة. Shtylla e gjashtë e besimit është besimi në përcaktimin e Allahut, dhe ajo i përfshin katër kategori të kaderit ose katër gjëra shkallë që nënkupton kaderi. Ato janë: الأول من مراتب القضاء القدر العلم، أن نؤمن أن الله سبحانه وتعالى علم كل شيء لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Shkalla e parë e kaderit është që të besojmë që Allahu e ka ditur çdo gjë dhe e din çdo gjë, nuk i fshehet atij asgjë as në qiell as në tokë. الثاني أن نؤمن أن الله سبحانه وتعالى كتب مقادير كل شيء إلى أن تقوم الساعة. Shkalla e dytë është që të besojmë që Allahu e ka shkruar përcaktimin e çdo gjëje që do të ndodh deri në ditën e ringjallit. الثالث أنه لا يمكن أن يقع في ملك الله إلا ما أراد الله، فما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. Shkalla e tretë është që të besojmë që nuk ka mundësi që të ndodhë në sundimin e Allahut diçka pa lejen e tij. Pra, ajo çfarë ka dashur Allahu ka ndodhur, ka dëshiruar Allahu ka ndodhur, ndërsa atë që nuk e ka dëshiruar nuk ka ndodhur. Naam, lil abd mashia, urid af'al mathalan akhruj ila as-suq ba'da daqa'iq. لي مشيئة لكن تحت مشيئة الله النافذة، شاء الله أن أذهب أذهب، شاء الله أن لا أذهب والله لا يمكن أن أذهب. برا كيا نك نك نن كوبتان ت تفر دا تشن دشران الله ندو تشن نه نك مي دشين. بر كون درازي الله نكا مادروار نكا منسوار تشا دا نيت كي مي دشين. مير بو كيا دشير اش سي شكا كي دشير اش ني اش نن نن دشين اتي. بر شامل نسا دشرويم ني ت داليم ن تريغا بو ديكون باس ديسا مينوتا. Kjo është e mundur. Allah na ka jep këtë leri të zgjedhësh se të zgjedhim ku të shkojmë dhe çfarë të veprojmë. Mirë, po kjo është nën dëshirë e Allahut. Nëse nuk dëshiron Allah, nuk mund ta realizojmë këtë qëllim, cilin ne e synojmë. Rabi' al-khalq, fal 'abd makhluq wa a'malu tabi'a lahu, kal 'ibad makhluqa, a'mal al-'ibad makhluqa kal 'ibad. Naam. Pra, dhe shkalla e katërt dhe fundi e kaderit është krijimi. Çdo gjë është e krijuar. Ashtu siç janë njerëzit krijuar, dhe qenjet e tyre janë të krijuar, po ashtu edhe veprat e tyre janë të krijuar. Veprat janë pjesë e njerëzve. Siç janë njerëzit krijuar, ashtu edhe pjesët e tyre janë të krijuar. Pra veprat gjithashtu janë të krijuar. Kayfa yakun al-amal bil qada' al-qadar? Si duhet ne të veprojmë me besimin tonë në kader dhe në qada? Uhsin adh-dhan fi Allah subhanahu wa ta'ala. Çështja e parë është që të kemi mendim të mirë për Allah. Bi anna Allah subhanahu wa ta'ala ikhtarani an akun min ahli al-janna, nasalla min fadli. Të kemi mendim të mirë për Allah, që Allah na ka zgjedhë neve që të jemi nga banorët e xhennetit. Wa a'mal li hadha. Dhe të veproj për këtë. A'ta wa taqa wa saddaqa bil husna, idha 'amilt bi hadha, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala لا يضيع من احسن عمله. Nëse ti realisht je prej atyre që ka përmend Allahu në surën Lejl, që je prej atyre që jep dhe është i devotshëm dhe beson më të mirën, Allahu padyshim që nuk ja humb shpërblimin ai që është bamirës. Edhe nesluk tariq as-sa'ada wala nesluk nesl afi as-salama tariq ash-shaqa wallahu a'lam. Pra, ne e ndjekim rrugën e lumturisë, na shpin në lumturinë e përhershme, qoftë këtë botë, qoftë tjetër, dhe nuk e ndjekim rrugën e mjerimit. E lutem prej Allahut që të na shpëtojë nga kjo, dhe Allahu e din më së miri.